dhe nuk este si çdo kohë tjetër. Tani jam këtu që t'ju rrëfej çfarë ndodhi në të vërtetë. Fakirin këtu. Kjo është mjeshtri. Ai mendon se është mjeshtri më i mirë i orëve që keni pa ndonjëherë. Ai kujton nga kokollaj, sepse kur dihet një orë aty. Ne ishte pra një mjeshtër orës që mendonte se punën e kohës e rregullonte vetë si donte. Kurse unë jam koha, të cilën ju e shihni dhe nuk e shihni. Mjeshtër! Oj, mjeshtër! Mjeshtër! Ta kom pru që atë me ma në reqë. Ma kanë pa pru kur jëmë bo nuse. Ma ka blia i dritë shumën stamol. Pre asaj dite, deri dje ka punu, se sahat. E mu ka nëllë, a mu në shme në reqë. Ke orë nuk të bënë ma, nuse. Ha? Nuse, ke orë nuk të bënë ma. Ani pra, kur mardh me marrë? Merë një tarë se nuk i duhe. Ani vinë të marrë, ditën e mirë mirë. Ta me lëbafsh. Ta pleç thonë se zbulimin më të madh kjo botë. Ata kanë zbuluar se shpejtësia e dritës është e shpejtësia e territ. Mjeshtër njëri thot bota këti, por unë ja u lu i lojën që hajë me mu, ora këcen si me i pa hydrë në bakë, kurse nuk u merë vesh gjanë se qka përnë.
Pulavar? Mare mie paci. Aoleu, da? Au! Nu mă dedeam. Am mă... Și acolo? Prabă, am bani și cu saat. Hede ma se gjithë saati. Bot, a? Bot që është bot. Bo unis pe bot kë. Ani. Mirë dita, mjestër. Ora nuk po më përën. Po me të shpejt. Unë vrap, ajo vrap, unë vrap. A dhe masi qerek sa ati? Mas, qerek. Faleminderit, ditën e mirë. E shi ta se ky i shkreti nuk merë vesh që orët nuk i kanë fajet. Unë nuk jam shpikje një me të marë. Bile më i hak merë se cilit që me ndonë se unë shpensë. Kurse me ju ka i koha pa e marë vesh, pa ba gjo. As nuk din ka kanë ardhë, a jetë e që me damë. As për tjetër. Me pa qenë punë ka që letë, nuk ishin krupë sa herë që nuk ju shkojnë punët mirë. Me kërku e faktorin për këtë punë, ashtë një së qëtë. Kruje një kohën dhe me ndoni pak. Unë di edhe ndryshe. Ndova për ta e ata as për mu e as për vete. Jo dha ma, ta shka edhe unë me pushu e pak. Shka me bëmë tash. Duhet me bëti shka. Po, po. Na duhet me bëmë dë një. Unë të thëmë duhet me pritë dhe pak. Thank you.
ma të zezë ai kanë fajt. Ta prap nuk duhen me lanë rahat. Jo ta hymen, jese munden me ba diqka. Ta shohim. Por unë them se kjo pun ashtë një rahat. Jem për i dakik. Ky mund të një farë fundi. Dikush mund të mos e marrë vesh, por kjo nuk është e vetmja gjë që nuk kuptoj.
pjesën tjetër të filmit vazhdojë në ju. Kujdes me kohën, shkëtave tjetër, mbeci me shëndet.